Sekretet që pak njerëz I dinë për avionët. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ka shumë këshilla, të cilave duhet të kushtojmë vëmendje kur bëjmë një udhëtim me avion. Ne kemi përpiluar sekretet e udhëtimit që shumë pak njerëz I dinë për avionët, të cilët shihen si metoda më e besueshme e udhëtimit në botë, sidomos sa I përket distancave të largëta. Vendet blu përdoren shpesh në aeroplan, sepse ngjyra blu ka një efekt qetësues. Një arsye tjetër është se njollat dhe papastërtitë janë më pak të dukshme në pëlhurën blu. Mbajeni kartën e imbarkimit. Për sigurinë tuaj, mos e hidhni kur kartën tuaj të imbarkimit në plehra në një vend publik. Kjo kartë përmban shumë informacione, duke përfshirë emrin tuaj dhe numrin e fluturimit. Një person që gjen kartën tuaj mund të shohë rezervimet tuaja të ardhshme, të ndryshojë vendin tuaj dhe madje të anulojë fluturimin tuaj. Nëse karta juaj e imbarkimit përmban shkronjat SSS ose S, ju do të kaloni kontrole shtesë të sigurisë. Mos nxitoni të futeni sapo hapen dyert. Nuk ka nevojë të nxitoni pasi të hapen dyert. Në vend që të humbisni kohë në korridor, ulja pasi njerëzit të kenë zënë vendet e tyre do të kursej kohë. Askush tjetër nuk mund të ulet në vendin tuaj. Për pilotët turbulencat janë krejt normale. Pilotët në përgjithësi nuk janë të shqetësuar për turbulencat. Kjo sepse ata e dinë se ka situata që janë më të rrezikshme se çdo turbulencë. Për shembull, fluksi I ajrit lart është shumë I rrezikshëm për aeroplanet, por është I rrallë. Avionet mund të vijojnë rrugën edhe me një motor. Avionet mund të operojnë me një motor të vetëm gjatë ngritjes dhe uljes. Është shumë e rrallë që të dy motorët të dështojnë në të njëjtën kohë. Megjithatë, edhe atëherë, avioni nuk do të rrezojë. Duhen 20 minuta që pilotët të gjejnë një vend të përshtatshëm për ulje. 30 më pak shije në ajër. Në një udhëtim me avion, ju merrni 30% më pak shije në gjërat e ëmbla dhe të kripura. Kjo është arsyeja pse kompanitë ajrore vendosin më shumë erza në vaktet e tyre. Piloti dhe bashkëpiloti han vakte të ndryshme. Pilotët dhe bashkëpilotët han vakte të veçanta. Arsyeja për këtë është se të dy pilotët nuk preken në rast të ndonjë helmimi nga ushimi. Nëse dy pilotë do të hanë të njëjtin vakt, duhet të kalojnë disa orë. Nuk është tualeti vendi më I ndotur në avion. Fatkeqësisht, vendi më I ndotur në aeroplan nuk është ndenjësia e tualetit. Stewardesat paralajmërojnë se vëmendje e veçantë duhet t'i kushtohet xhepave të sedileve të mbështetëses së kokës dhe rripave të sigurimit. Dhoma të fshehura për ekuipazhin. Në fluturimet me distanca të gjata, avioni ka dhoma gjumi të fshehura për të fjetur ekuipazhi. Dhomat e gjumit të ashtu quajtura crew lounge ndodhen prapa kabinës. Fillimisht dritaret e avionëve kanë qenë katrore. Dritaret e avionëve dikur ishin katrore. Megjithatë, me rritjen e presionit në qoshet e dritareve të tilla, u bë kalimi në dritare të rrumbullakta. Edhe avionet vetë shkaktojnë rrufe në ajër. Rrufeja godet aeroplanin rregullisht, të paktën një herë në vit ose çdo 1000 orë kohë fluturimi, por ajo kalon nëpër guaskën e aluminit të avionit dhe nuk shkakton asnjë dëm. Edhe aeroplanet shkaktojnë rrufe. Kur një aeroplan fluturon nëpër një re, fërkimi midis trupit të tij dhe ajrit krijon elektricitet statik, I cili ndonjëherë shkakton rrufe.